Me himnin kombëtar të shqiptarëve, Bashkimi Demokratik për Integrim e filloi tubimin qendror në komunën e Kërçovës. Për post përfaqësuesve të lartë të BDI-s, i pranishëm në këtë tubim, ishte edhe veprimtar i njohur i çështjes kombëtare Naita Sani, i cili kishte ardhur për të bërë tifo për Uskanën e Lashtë. Para një numri të madh të qytetarëve shqiptar, të cilët kishin ardhur nga të gjitha trevat shqiptare në Maqedoni, foli kryetari i BDI-s Ali Ahmeti, i cili fillimisht përshëndeti mërgimtarët që po vinë nga të katër anët e globit, duke i falendëruar për mbështetjen e fuqishme që po japin fatmirit për Kërçovën. Ditëve të fundit kanë vërshuar në përpërtale të ndryshme në gjuhën maqedonase dhe me keqardhje po i shoh dhe po i vëzhgoj sepse po përpiqen të përhapin një dozë frike të bashkëqytetarët tanë Maqedonas për njerëzit e elitës drejtuese, qoftë të shtetit, qoftë të Bashkimit Demokratik për Integrim, qoftë të komunave. Unë shoh në përportale të ndryshme, në uniform, Fatmir Deharin, Talat Xhaferin, dhe kohët e fundit kanë filluar portale të bëjnë edhe për mua. Nuk është e fshehtë, nuk është asnjë sekret. Ne para 12 vitesh, kemi qenë ata të cilët na shohin në përportale. Ne, para 12 vitesh, nuk kemi qenë sharraxhi që të na shohin me sharr në krah, por të na shohin me mjetet për cilat ne kemi qenë të domosdoshëm që t'i kemi në dorë, t'i kemi në krah. Kohrat kanë ndryshuar. U arrit marrëveshja e Ohrit. Marrëveshja e Ohrit është marrëveshje ndërkombëtare që rregullon raportet e mbretshme mes dy komuniteteve të mëdha. Ahmeti kërkoi nga qytetarët e Kërçovës që më 24 mars të jenë vigjilent dhe të votojnë në mënyrë sa më të qetë, duke dëshmuar kulturë të lartë për proces zgjedhor sa më demokratik.